Pasi më përjashtoi menaxheri se zbatova urdhërat e tij. Vendosa me shku në shtëpi edhe isha shumë e tensionuar edhe me nerva dhe në këto raste vetëm një san më dënë të më qetësu. Kështu që mora çelësat e motorit, I hypa edhe veç gazi kam dhënë. Ju lutem me edukat, me mirësjellje. Jo fotullok, jo arrogant, klienti për ne është mbret. Okej. Dakord. Çdo pyetje, çdo ndihmë, çfarë do lloj gjëje, do më thoni vetëm mua, as kujt tjetër. Në rregull. Keni punë vetëm me mua. Më në fund dita shumë pritur erdhe. Ndjem shumë emocionuar që do punoj se nuk kam punuar kurrë më përpara kamariere. Por që me sa po shoh pas ka dhe shumë përgjegjësi. Njëri do rri këtu, tjetri do rri mbrapa, do zëvendësoni njëri tjetrin. Dikush të marrë rreze, mbaron me rreze, pastaj shkon andej për t'u qetësuar. Buzëqeshje, ju duhet buzëqeshur, jo të lodhur, jo të mërzitur. Buzëqeshje që të gjithë. Mbaron qefe tani, alkooli, gallatat, do fillojmë punë. Steven, ti I qeshur vetë nga natyra. S'ka nevojë të qeshësh. Mirë? Emiliano e tha me ironi, ti e natyrë qeshur kështu, por që për mua ishte kompliment, sepse jam pozitiv, jam një I qeshur, nuk jam si ty, kam ardhur të qesh. Faleminderit. Ciao, tani avullo. Hapë sytë pjesën tjetër, si komportohen kamerierët me një klient. Klientët, po të panë ty duke tunë ti të pasmet, të që po ndodhë këtu. Më kupton? A mund të ule mund thot këtu, dhe jo kështu lëvizje provokuse. Që e në këto lëvizje provokuse që bon? Na falni. Unë nuk e kuptoj atë njeri, seriozisht. Ose do të kapet kot me mua. Qa u bythë. Në qoftë se unë do rria si hu, apo do kisha një veshje me mëngë gjata, apo ku ta di unë, ndoshta asnjë nuk do vinte aty. Për mendimin tim. Unë e di se çfarë duan njerëzit, edhe unë e bëj më së miri. Një koktejl alkolik me shumë të kitë, dhe më thënë alkolik. Qa do? Koktejl alkolik. Për vetë se është dita e parë e punës si banaker, po më vjen edhe porosia që unë s'te doja fare në ditën time të parë, një koktejl. Nga ndryshin ta di unë tash si bëhet një koktejl. S'ta kam birë, si mund ta bëj një koktejl analkolik? S'ke pirë ndonjëherë koktejl? Kam pirë, po s'te kam përgatit asnjëherë. Se ke mësuar asnjëherë se si bëhet? Asnjëherë. Apo qa përbërë si shka? Gjëra që fruta, gjëra po dhe alkool. Domethënë gjëra e parë, duhet gota. Në I lëngë frutash. Okej, Shumë e thjeshtë. okej, kam gotën. Është fantazi, analkoliku është fantazi. A nuk përzihet ajo atë? Ka mund si të lutem? Më falni. Edhe një moment që unë doja t'jepja kontributin tim në një fushë që kam njohuri, Emiliana ma prej hovin. Për me e qes mlefin jashtë kur I groj motorit. Okej, unë e kuptova që Emiliano ishte tip shumë serioz edhe që
e mbante seriozitetin e tij, por nuk e dija që ishte edhe aq serioz dhe përkushtoi aq shumë punës së tij. Steve, Hidhi pak lutëm. Fasolet, golden sipër. Jo, kur ta shërbesh tash. Mirë më, okej, si mos zbërtit. Bëj këtë që them unë. Okej. Vazhdo. Gjë që ka më shumë inatash kur njerëzit që s'njohin ose s'kan konfidenca ngrenë zërin më shumë se ç'duhet. Edhe sado që kalova me shakanat e moment, nuk më duk fare normale, sjellja e tij si menaxher. Kafe? S'është klient ky? Milano. Më duhet më mësosh si të bëj një kafe. Nuk di të bësh kafe. Nuk di të bëj kafe. Përveç kokteilit, nuk di best kafe. Ky vetëm për kafe. Po. E pastron të gjithë rrugën? Restaurant. Ndërkohë kjo nuk duhet rri asnjëherë bosh. Okej. Duhet jetë me bluarje kafes. Dakor? Okej, Emiliano ka një shpjegim të mirë dhe i shpjegon gjërat me detaje, por duhet ta pranoj. Është edhe aftësia ime që i kuptoj gjërat shpejt dhe ishte shumë e thjeshtë. Kur duhet fikur? Besoj se duhet rri edhe pak. Okej, tani. Pastaj shkon e gjatë. Okej, Vendose? është gati. E qove përësin? I the klientit bëft mirë? Si e the? Të bëft mirë? Ju bëft mirë. Artikulo. Unë jam shkollë e përgjegjie dhe e çuditshme, nuk më kanë thënë ndonjëherë artikulo. U bë surrati tjetër më thotë më artikulo. Po gzim. Po, A ka qumësh panda këtu? çu më shpand. Po. The fuck? Që duhet qunë shqipanda? Nuk po pyesja për kuriozitet. Ne vjen çik ta herë. Se kam Lidhe pak të lutem. Qunë shqipanda? Për kuriozitet, për Do qunë shqipanda, do të hash ti. po. Do të hash. Emiliano, nuk e di sigur është i fiksuar, çdo gjë që them unë jam bë me hije, nuk pyes do ta kaq qumësh panda tjetrën aty se dua ta qumësh panda. Nuk e di. Si panda edhe vetë. Të të vi një kamarierë kështu, është normale? Si kështu? Kështu si jeti? Në pamja? Po. Nuk qefim bë, them. Kështu me syze dhe kapele? Shkjo me syze dhe kapele, ku e ke parë ti? Ma thujti mu në një vend botës që ti ke parë kamarierë që shërben me syze dhe me kapele në kokë. Nuk është krim në asnjë kulturë që të viçesh si superstar. Po nejse, kapaciteti ti mendor aq kap, aq ka aq bën. Të lutem pra jo me kapele. Po kam Si flokët shoqë? keq. Si? Kam flokët keq tani. Shko te tualeti, rregulloj flokët dhe hajde. Urgjent, tash mos u vëno. Ke parë me një vend botës kamarieri me syze dhe me kapele në kokë? Unë kam parë në Meksik. Ke parti në Meksik? Po, me ato kapele të mëdha. Nesër po dush nisur për Meksik. Jo me këto do ta martojmë fare me vitet atëherë, nuk i përket fare kësaj botës, kjo është viteve atëherë. Bilesën nuk e di se s'vdesin këta njerëz si puna e Emiliano, sot na fal po. Po jepja gaz, s'kisha asnjë drejtim, thjesht doja me marr ajër edhe me shliru vetën. Okej. Pastron këtë. Vedoset e vënde. No, nga ana tjetër. Gzim, lutem, si këtu. Këtu është për këtë. Kjo është për qa, këtë, nuk- kjo është për atë. Okej, nuk e kisha ne. Edhe një kafe tjetër, patjetër. Të thash zotëria edhe një kafe tjetër. Se si kushton rëndësi. Jo, e pash, e dëgjova. E thjesht e pash, po nuk reagova. Nuk reagove, po tani qa duhet të reagoja? Më tha një kafe, thash okej, tani qa, supozoti tim, okej, e mora vesh. Thjesht okej, e kuptova që do një kafe, kaq. Mos më ecë kështu mua. Këtu. A mund të bësh prova, të lutem? Bëj prova.
sa pesh mban. Bëj prova, bëj një xhiro, me që s'kemi klient. Bëj një xhiro, uli në për tavolina ato, me të majtën tabakan, me të majtën. Kamerierit dështuar. Nuk e mendova se gjërat ishin me imponim këtu, e majtë për djatë, sa e me për dëndë, sa e në pësën, vota është privat. Erdhët? Shtjes, jeni? Be, e ke marrë përërsin të gjitha. Vazhdon, gjithmonë këtu. Faleminderit, ju bëft mirë. Vazhdon. Dakord? Jo. Mirë se e kuptova. Jo. Më falë, I o lodhur. ka frikë se mos më thyhet. Hajde këtu. Ç'a? Ka frikë mos më thyhet. Mos të thyhet. Po do ta paguash po u thye, mundohu mos ta thyesh. Mirë, Kristi? Steven pa mua, unë pa Steven dhe në atë moment e kuptuam që kemi një armik të përbashkët. Sa mban ti, Kristi? Jo, tamam është. Mban shumë. Zakonisht nuk mbaj shumë gjëra në dritë dorë. Të dritet? Po, se ma mike. Unë mbaj pesha okay. të rënda, por nuk ditë mbaj dhe nuk jam mësuar që të mbaj pesha me një dorë. Kupton dhe gjëra qelqi apo gjëra që janë shumë me merak mos t'i thyej apo mos t'prishje. Kupton? Se unë historikisht do më dridhen duart. Ç'a kemi? Dy kafe tjera, normale. I përgatita janë duke u bë. Janë duke u bë? Po. Si po bëhen? Shumë mirë. Mirë? Ja dhe pak, po. Ja ta shohim. Ja do shikosh tani. Qa është kjo? E mbushë mirë ata? Po, e mbushë mirë. E ke mbushë mirë? 2 herë fort, po. 2 herë fort e ngjeshë, e pastrova. Do të ti këtu quan kafe të mirë? Po, besoj se po, normale. Kafe mirë duket ti kjo? Po, besoj se po. Si besoj se po? Po nuk e konsumoj kafe. Je bindur pra? Okej, po, është kafe mirë. Është kafe mirë, nuk është kafe mirë. Bëj 2 kafe tjera të mira. Tani, kur unë nuk e konsumoj kafen, si drejt që supozohet ta diu nëse është kafe mirë apo nuk është kafe mirë. Më the bëj një kafe, ja ku e ke kafe, nuk pëlqen. Hajde bëj vetë, çfarë them unë ty tash? Këto do t'i kontrollosh? Po nxjerr mallin dhe duhet kontrollosh faturën. Shpejt, u mërzit klientin, a iku. Po i thot kamerierit çka ka, pse po vonohet porosia. Ngjeshe mirë, ç'është kjo? Ç'është kjo i ngjesh me këtu? Qa po bo, palezër po bo? Kaq. Po, na u përgjigj danese, po pret klienti. Po le të presi o burr. Po mërzit, u dha marr. Nuk Do ndodhi më. Edhe kafet që i ke çuar nuk i ke bërë mirë, thanë klientët. Po sigurisht nuk janë bërë mirë. Nesër do jenë më të mira. Nesër. Ai klient ndoshta nesër edhe asnjëherë s'vjen më këtu. Kështu që duhet kemi kujdes gëzim. Që kanë çu gjithë mbrapsht sot. Mendova që t'isha banaker do isha më mirë, po tani po shoh që kamarieri është akoma më mirë, edhe shpresoj të jem kamarier gjithmonë. Marrove punë, preve qarkullo Steven, qarkullo të keqen. Kristi, Urdhëro menaxher. jo kështu, që e të bo? Thash, jo provokime. Po nuk po bëja provokime, thjesht porria normal kaq. Po pra, qëndrimi është këtu, Kristi. Dhe kam thënë këtu, në fillim. S'jemi në balet. Nuk e kuptoj këtë Emiliano fare se çfarë do. E do lokalin plot apo e do bosh? Në qoftë se ai do punë, më lër ta bëj unë. Në qoftë se nuk do punë, unë t'i tridhe si hu. Isha të e shiju plajën edhe të e shiju komplet qatë pormi edhe bjellin edhe krejt qatë. Edhe ja kujtova vetës për një moment sepse ku morën s'pile edhe s'ma mërmenja që për do urdhna tina me shkatru të në këtë plajë, këtë bukuri edhe këto cene që mund cunë. Kështu që besoj edhe ma mërmenja që do në komenajtë. Duhet me qeni lumtur? Si? Ka klient, puna ime është kamarier, nuk është që ti jemi lumtur. Kjallin e bakshisheve. Kam hallë. Duhet jesh i lumtur. Pse? Nuk është në asnjë rregull që do të jesh i lumtur. Puna ime është të shërbej, ti jem kamarier.
Gjendja ime emocionale s'është kriter, besoj. Domethënë ti po thuaj që kur të vinë klientët, Kur të vinë klientët, jo, tani s'ka klient. do ndonjë gotë ta pish? Jo. Don ty. What? Don ty, se unë jam kamarier, ta shërbej. Unë jam shef jot. Nuk Prandaj më tash thua unë ti do të mua që- kur do ti ndonjë gotë. Të them mund ty, ti mua nuk më thua dot. Në rregull? Në rregull. Steve, nëse do kisha kapele, do t'isha kapelen për këtë që s'apo bëre. Po është dita jonë e para, kupton. Ti unë nxef edhe kur ne punuam aty. Ku? Në rër. Edhe sot është dita jonë e parë. Edhe vetëm nxefesh, a kupton, sikur ne kemi punu tër jetën. A kupton se njerëz jemi tek e fundit, se është hera parë tu, okay, kri bëje kështu, bëj ashtu, por që unë t'kam frikë. T'kam marrë shumë frikë, ta them sinqerisht. Pse më ke Po marrë t'kam marrë. Ja, E mënyra kur se është unë- ajo pjesa që do takojmë Emiliano, mua s'më vjet fare, po vetëm se të kemi për detyrë për takuar dhe kaq. Ai që ditën e parë ai ta ka shpifur punën, mua ma ka shpifur punën. Ai ma ka shpif punën që kur kemi punuar ditën e parë ku kemi mbledhur mbeturina, për një pler, një mbeturina i bëri namin, tash po ta shpif edhe kupën e kamariere. Në qoftë se do jenë të gjitha punët kështu, unë as dorë do nuk do punoj kurrë jetën time. Po do nxehemi, po kjo s'do të thotë që duhet me pak frikë. Po nuk Kur një them- person nxehet, Po jo. nxehet për punën. Po nxefet për punën, por që siç ta thashë ne nuk dim asnjë gjë, kupton, ti do nxefu pak më vonë. Paktën tash sillu pak më natyrshëm, shiko, kri kjo bëhet kështu. Kjo fshie, jo, merr leckën fshi tavolinat, jo merr hap karriket fshi këto, të lutem jo fshesën e ke aty ta marrun dhe tër ironi. Faleminderit. Thjesht po përpiqesha që ti tregoja se si ne ndjemi edhe ta vendosë veten e vet në situatën tonë. Edhe thjesht doja t'i thoja që mos u bëj kafsh. Jemi në rregull? Po, Ro, ama ja fut kata që... Ka dhe gotat e tjera, po i thash po i lej për atmosferë këtë gotat. Në përse thash bësh në kasë të vitin marë. Këtë ti marë më këtë. Me qënë se ai po më nxin jetën pa arsye, po i japu një arsye. Pije birrën! Mos më ngri vetë latë mumje. se të japi menaxheri. Qatë drejqin po boni këtu? Ku jemi në punë lidi? Nuk kërsehet në punë. Vura re që kishte ardhur një djalë, ishte vetëm, edhe thash, okay, ky është rasti im. I shërbreva pijen, pash vërdall me bishtësyrit mos ishte menaxheri, po për fat të mirë nuk ishte. Mëftoj që tulesha me të, normalisht, sytë mballi kishte, unë me muhabetin tim të ëmbël, që më karakterizon, normalisht që dëmë që raste me një pije. I qova pije në tavolin, bëm gëzuar, isha që isha, thash të argëtohesha pak. Vap, temperatura 40. Le të themi që bira ishte shumë e freskët. Nuk e di çfarë pati. Unë ngrit pa paguar. Nuk i marr vesh ta meshkujt e sotëm. Bir po, femër po, byth po. Le kjo. Më falni, po lekët kur do t'i paguaj.
Isha nga ana tjetër e banakut dhe krija bërë një gest me një klient që nuk më doli nga mendja dhe s'kam për t'ja rruta për me shumë shpejt. Ti lagesh me birë. Ha? A do t'lagesh me birë o Kristi? Jo, s'ta për e lagu. Mesazhi që doja t'i përcjellja Emilianës ishte që unë i bëj gjërat kur dua unë dhe jo kur do ai. Pije këtë birën. Po, s'mu da... Pije birën! Vazhdo. Vazhdo të thash. Vazhdo. As nuk më dim se të fare se qa po i bën Emiliana tani, t'isha unë biles do i kisha thënë do pish 5. Se falun që në momentin që unë isha aty ajo flirtonte me tjetri. Si u duk dita parë sot? Ishte dështim. Dështim i gjallë. Unë t'isha klient, nuk e di që mund të bëje me ju, si mund të veproje me ju. Po t'isha klient, vjetë pije kafen. Që më shërbej mua Stevensi dhe kjo situata është merë. Për mua fjalët dështim është shumë relative sepse për Emilianën ne kemi dështuar në punë, për mua ai ka dështuar në jetë, gjithë cili dështon në mënyrën e tij. More vesh ti. Po. Ti që flirton me klientët. Unë nuk flirtova me Fal, klientin. je idiote apo bë vetë? Jo, jam idiote dhe janë super idiote, por thjesht unë nuk flirtova me klientin, Aha. thjesht më ftoi, piva diçka edhe kaq. Është budallike, e di si dita parë, por nëse gjithsesi dita parë është. A kupton, tash jam A solla, je nuk do mirë, flirtoj më. O Kristi, a je mirë ti më? Mirë dukem. Unë edhe të ri kot, edhe të pozoj kaq, pra atë flirtim është. Kur unë e jap një urdhër, do zbatohet. Nuk diskutohet. Fiksoheni mirë. Kristi, thuaj pak, urdhri zbatohet, nuk diskutohet. Ta dëgjoj unë? Urdhri zbatohet, nuk diskutohet. Nuk të dëgjoj. Urdhri zbatohet, nuk diskutohet. Më thuaj ta dëgjoj unë? Urdhri zbatohet, nuk diskutohet. Më vjen shumë inat me veten, se gjithmonë në kështu situata shpreken. Po që, hajt më, s'ka faj ai. Stevens, Urdhri zbatohet nuk rregullohet kur është brenda rregullave. Rregullat e punës, domethënë se urdhri zbatohet dhe nuk diskutohet. Më. urdhri zbatohet nuk diskutohet. Bravo. Faleminderit. Jam shumë krenar për veten, sepse gjeta një mënyrë shumë të edukuar dhe efikase për t'i shprehur mesazhin e Emilianës, i cili është Emiliano, më çave k***in. Urdhri zbatohet, por mund të diskutohet në raste kur nuk është tamam. Kur jemi në punë, urdhri zbatohet, nuk diskutohet. Jashtë pune, foljem. Bëj këtë që them unë. Urdhri zbatohet dhe nuk diskutohet. Faleminderit që të treta. Ndonjëherë të bindesh është ndoshta mënyra më e mirë për të ikur nga situata. Por unë prapë mendoj që urdhri duhet të diskutohet në ato raste kur nuk është i saktë. Hajde. Ik zhduku tani. Normal që të zhduken. Faleminderit. Idiota. Hajde, qap gati për punë. Qa, ku na zë gjumin ne. Ti të regojmë ti se jemi the best. Right? Qiet. Dita. Mirdita, Dita. si jeni? Mirë. Maj. Si kaluat? Maj. Mirë. Mirë. Të qysh. Sorry. Që ka valë? Më falë, mënyra si e tha dialektin, më falë. Më bëri për qeshur, duke qenë se më kujtove lindjen time nga Dibra, se ashtu flasim edhe ne. Por, menaxheris të falë. Dialekt lindi, nuk e di se kush ka më shumë dialekt në Vali apo lindi, domethënë, po që. Okej. Mu duket në fillim më të qetë, Jemi. po më duket se do ketë probleme edhe me ju. A? Ndryshe nga grupi tjetër që nxin jetën sot. Jo, ne do jemi më të mirë. Më të Deni më të mirë. mirë? Do mundohemi. Kur vjen puna për punë, unë jam shumë serioze,
Besoj dhe grupi do jetë një njëjtën performancë. Mirë. Valmir, si je me pjesën e banakut? Mirë, ditë për do ekspresi. Edhe këto pjetë normalisht, të që janë Okej. gati. Kafe macchiato? Po. Ditë bësh to? Po. Super. Duke qenë se familja ime ka lokal, edhe pjesa e banakut e njoh shumë mirë, edhe këtu do jemi një performancë mirë. Bas Lindi? para. S'ka lidhje, më para jom. Shpit. Okej. Shpërdhejt jo para. Shpërthen. Edhe në bas ku dush. Shumë. S'ka lidhje. Okej. Mirë. Valmira do është kamarjere? Edhe i thash që jam mirë në banak. Deshe banakun ti val? Ec kamarjere. Shap shap, hajde. Shap shap. Shap shap vali, hajde. Joana në banak? Lindi në banak? Alioni kamarjere. Okej? Në këto 22 vite jetë nuk kam punuar kur si banakjere, por mendoj se doja dalim ban, do jemi më mirë se grupi tjetër, sepse një gjë është e sigurt që unë kam shumë besim në vetvete. Joan? Po. Kafe, gjëra, që do vinë gota, dhe është këtu për të larë. Për t'i larë dhe për t'i fshirë. Okej? Ky menaxheri e ka nisur pak sa keq me mua, sepse një më tha Joan dhe jo Joy, siç e kam emrin, edhe dy më vendosi mua, që të laj pjatat. Lindi? Po? Me pjesën e ekspresit. Sua se e po. Çfarë do lloj ndihme, pyetje që të keni? Ke shefi. E dim, zoti menaxher. Jemi mësuar tashmë. Te shefi. Komunikimi me klientët shumë të mirë. Duan jo arrogancë, jo të mërzitur. Nuk duam ta largojmë klientin, po duam ta afrojmë. Do përqendroheni me radhë, njëri 3 këtu, tjetri 3 në lëvizje. Okej? Okej. Ndroni vendet, kështu do të funksionojë gjithçka. Po më duket sikur ishim në shtri aty, ti do mbash frontin frontin përpara, ti frontin mbrapa dhe do fitojmë pastaj. Let the party begin. S'pa gafash njerë. Vali, Po ju këshore se t'japi menaxherit. Oh, Operacioni fshesa sa po filloi. Ishin gjithë t'i ngarnum, gjithë në punë. Shohim se si do shkoj. Valmira, po më fal. ndërkohë që jeni të dy duke punuar, tu kush do t'i presi klientët? S'ka se ne shohim, Si e shikon? që pse vjen do kush normalisht. Okej. Rastisi tani, ju jeni duke pastruar të dy. Po ne kemi ndarë me pjesë. Si e Ai keni ka ndarë? pjesën poshtë, unë pjesën Te lart. po jetë një sy, po shikoni këtë, nga Po hyra. është detyra e kolegës. Po shoh që menaxheri don të kapet me mua, po unë jam shumë e fokusuar në punë dhe përpiqem që ta bëj çdo gjë në rregull, në mënyrë që të mos ketë hapësira të tilla. Alion, lutem, gjatë kohës që pastron pjesën tonë, qëndro pak vigjilent tek pjesa e hyrjes se mos vjen do kush, mirë? Edhe pastro edhe shiko, të lutem. Merrni shembull nga Alioni, që është duke netur shumë serioz edhe i dedikuar ndaj punës. As nuk bën llafe, muhabete. Linde. Joana. Po. Të gjitha këto shishet, I pastroj. po, sepse rëra, erat kanë sjellë shumë pistollëqe dhe duhet i pastrojnë. Pastroni edhe vendin aty. Merrni gjërat me radhë. Okej? Që mos rrini edhe kodësh ideja. A të vazhdojmë që mos na hash më shumë kohë? Ndërkohë që unë vazhdoj flas, ti duhet kishe nisur punën. Nuk e di, ja tani direkt. Si urdhër i parë i dhënë nga menaxheri nuk më duk fare i egër, po nuk e kuptoj akoma pse këto vazhdojnë ta bëjnë të frikshëm. Janë të gjitha tavolinat sistemuara mirë? Më fal? Tavolinat janë të gjitha të pastruar sistemuara? Pjesën time pastrova. Shiko të lutem pak edhe pjesën tjetër. Patjetër. i pajnë këto, i pajnë. Po pastronim gotat, shefi sa po kishte ikur, vetëm kur ja dha
Mambo number 5. Sa i për menagjeri, e të reguan se qëfar grupi janë. Për vetës marrë pjesë, për erdhe ai, Lindja është si me buton, domethënë kur i vetë një nga këngët e preferuara, fillon edhe kërcen edhe rapon, domethënë kudo që të jetë. Edhe vali nga frika se mos vinte menaxheri, që nuk ishte aty, i vetë mrapa dhe fillon ta ndjekit nëpër lokal që ishte komike. Më në fund, dikush që po shijon diçka, ndryshe nga të tjerë që kanë frikë menaxherin, janë serioz, boring. Faleminderit Lindi. O Lindi! A little bit of Monica by my side, a little bit of Rita, I'm alive. I wanna be li a willy gilly. Qa drejqin po boni këtu ju? Alo. Si? Alo. Qa drejqin po boni këtu, mërë bo? Punojmë. Po punon? Ti po kërcen? Puni. Po kërcejmë ndërkohë që po punon. Muzika po këtu jem punë. Këtu jem punë, nuk kërcen në punë. Për një moment, mendova se po kënaqej edhe shefi, por jo. Këtu jemi në punë, Lindi. Okej. Nuk kërcet në punë. Dakord. Që u bo këtu? Jeni ju klient, apo jeni punëtor? Ku janë klientat? A jeni klient, apo jeni punëtor? Punëtor. Po pra. Pse s'punon më burr? Pse s'punon? Haj si ta tregoj ke shtëpia ku shkojmë. I lave të gjithë aty? Po, i pasëm larë. I pas ka larë? Do lashtë shumë gjona tjera, pasaj? Ska i zhë. I larë. Të gjitha bëjnë Emilianon lugat, po ja se si gjehet gjua e përbashkët, ti është bjerë dakord me atë që thot ai. Që s'ka që thot më? Dështimi gjallë si ata turnit parë. I kërceu dhe deri gjithë birën të trupit vetë. Ta din tjerët që do hysh ti mos ta di unë. Jo sarkazëm është shoqën e ngushtë, idiot. Kemi ndonjë pyetje? Hajde boja pra. La situazione politica non è buona. La situazione del mio amore. Për pak minuta marrëm të puna, në bakshishe 0, me shumë mundësi dhe kënë pas fajnë për Allana Rose. Si shkoj? Mirë. Mare. E ndritët, a? Si u duk dita parë? Mirë. Shumë këndshëm. Ti njërë e ke aq këndshëm o sa i vetmi Alionja, që ishte nga dishmëri edhe zbaton të urdhët. Menaxheri zgjodhi Alionin si punëtorin më të mirë, gjë që ishte e drejtë, sepse ishte më i urti, punoi, po nëse vjen edhe na pyet se si kaluat sot, ne do themi që u kënaqëm, ndërsa Alioni do thotë që punova.
Dështimi gjallë si ata turnit parë. Më ishte më mirë. Dështimi gjallë. Nuk ka shans që ne t'jemi më keq se ata. Jo, as brazimin se pranoj. E lemë që t'jemi më keq. Sistemoni gjithçka çka keni bërë rëmuj, rregulloni dhe shihemi në vazhdim. Mbaron? Po, për sot e mbyllim. Shumë mirë. Faleminderit. Faleminderit. Pafshim. Kalof më herë. Ne ande nga fshati im Bogovina, kur I themi dikujt kalofsh më herë, do më thënë e kemi me një kuptim tjetër. Tirana ato draset aty shparë, mos bin këtej. Jo, vje për qesh me lindin afrohet aty dhe rregullon flokët. Sot këtu të zjarri sikur po nxehem dhe emocionalisht dhe më duket sikur të jetë një natë me kunja, me të gjithë këto që më kanë stresuar ditën sot. Kam lënë se pak të çohet Krisi të bëj tork aty. Edhe më po doj vendosi durt në fuqi. Jo, nuk çohet kjo se s'ka gjë për të lag tani. S'ka as nga ato çunat që shkon edhe O Kris, derdha atje ku te ka. do kapi Po filloja të mendoja që Stevie nuk I ka interesuar fare, domethënë, pjesa që unë bëra me pije, sepse nuk më tha asgjë tër ditën edhe as në shtëpi. Por që po fillon ka tashi të na jetë ka fjalë me kunja. Për gjithë ju që nuk ishit e turni jonë sot, Krisi erdhi një klient, I shkoi aty, I kërceu dhe deri gjithë birrën të trupit vet. Edhe ju çua dhe nuk paguaj ti. Po më thonë të Stevie për Krin që kishte flirtuar me njërin, po nuk po e merra vesh, apo e thonë nga xhelozia apo nga diçka tjetër, thjesht për mohabet. Ishim të zjarri edhe vërri që Stevie ishte goxha I ftohtë me mua, kështu që duke njohur mirë thash do ketë një gjë. Vendosa që ta marr veç edhe të flasim. Përveç natit që kisha me Krisin, kam dhe me Join që se kam shpreh akoma, se kuptoj si erdhi deri këtu për të ma bërë surprizë mua, kur ne nuk mbajmë të fsheta. Okej, se di dhe unë bësht. Ti thu shoqërisë time, shoqërisë tonë, ta din tjerët që do hysh ti mos ta di unë, okej, isha shumë lumtur që erdhe, surprizë, edhe nuk e kapa. Po të flasëm më Sarën. Thot Sara, din edhe Ari që ti je këtu, e din që të gjithë, edhe unë e marrë vesh I fundit. Më duhet ta bëja. Si dhe ka I ditë me vënes ke ardhë? Një ditë ta ka marrë, sa ka ta ka marrë, ti javë maksimum, ja si javë, jo pak se javë. Çdo plan që ke bërë, çfarë do veshësh, çdo gjë e ke menuar. S'kam bërë Si ta ka marrë barku je? S'kam bërë lloj plani, si jam bë gati unë, jam bë përgjithësore para. Unë edhe Stevie kemi një rregull të pathënë në shoqërinë tonë, që është nuk do t'i mbajmë kurrë sekrete njëri tjetrit. Edhe me vërtet që nuk I kemi mbajtur kurrë sekrete njëri tjetrit, por që kësaj herë më duhej që ta bëja një gjë të tillë. Edhe Stevie nuk e priti fare mirë. Edhe Stevie s'po them fare. Unë do të marr me video, të vesh nesër këtë të vesh atë ti fare. Okej, zgjidhja jote. Ta thon, pra se për të thënë zvija, ti di shumë mirë që këtu janë fut për ty. Janë fut që të rrim bashkë. Je fut për mua mund ta thoje. Po nuk ta thoje pra se doja që të ishim bashkë. E që se thoja nuk do ishim bashkë. Okej, jemi bashkë, jam shumë lumtur tani ke hyrë për të bërë shok, ke hyrë vetëm, s'ke hyrë me mua. Okej. Stevie po vazhdon që të insistoj, duke thënë që ti nuk ma the, ndërkohë nuk po mundohet fare të vihet në vendin tim dhe të kuptoj pse. Unë thjesht doja që të ndodhte reagimi jote që ne të ishim bashkë pastaj kaq. Okej, kuptova. Jemi bashkë tani. Sikur se jemi vetëm, jam fut vetëm. Quhet sarkazëm në shpirt. O, me vërtet? Jo sarkazëm, është shoqën e ngushtë, idiot. Me shoqën e ngushtë nuk thotë që do shkojmë në një show. Haj, tamam. Okej. Sinqerisht të mërzita nga gjithë kjo situatë. Stevie po tregoi pafundësisht egoist, nuk po mundoi fare të vijë në vendin tim. Do vazhdoj t'ja them, derisa të ndroj sjelljen, një njeri që mban sekrete në shoqëri nuk është shok ose shoqe. Është njëri me të futme. Sa I konsumon pak. Nuk do të thënë. I late? Po, I late, do të thonë si sa I ka. Lajtë, nuk I lajtë, kush I lani, la maqina, po këdo I la maqina, pra se më s'di I las, ka tjerë. Po e tjetër, come on, man, come on. Pash Join me Steven që po ngacmonin njëri tjetrin me kunja, kështu që vendosa ta marrë Steven dhe ta diskutonim këtë gjë se çfarë po ndodhte dhe ta shija se çfarë me të vërtetë po ndjenjte. Po pra se më tha Joy se ishe mërzit. Okej, e bëri surprizën e erdhi këtu? Po. Edhe
Do më thënë, u knaqe shumë që erdhi se më kishte marrë dhe malli. Unë vi këtu për atë, me net me të. Se shumë fillim që kur kena bërë audicionet gjitha, kam thënë që do vi për ty. Shumicën e kohës dhe në shtëpi, kur të flente unë, shkon sa me flejtë të shtëpia vetë. Edhe gjithë ditën bashkë, çdo gjë bashkë, edhe në audicion bashkë, gjithë gjërat bashkë. Shkojmë të hajde, okej. Nësë të flasur me ata. Jo, nëse s'ke që flet, bëj lesh, bëj që do. Nësë të mërzit. Që do vi me më folë pra. Më gjo mua. Pse me do të ndihmoj shumë, sa u çlirova shpreha dhe çdo që tjetë nuk do t'ja fal, ose të paktën të kërkoj falje ajo, edhe pak i natë, edhe do t'a fal. Edhe kur mu më thamë fillim s'kam kalu, edhe unë po mendoja, thash, as unë s'do hyj aty që nuk është as gjoj. Edhe dhe muhabetin shumë pak ja kam bë dhe po më thonte që me hipokrizin, të më thonë mu, hy ti, s'ka problem që s'jam unë. Tani po e kuptoj pse Steve është inatos me Gjojn, por me gjitha të mua më duk surprizë mirë dhe diçka e këndshme nga Gjojt. Ti ishte surprizë, pra ti të kënaqeshe, jo të mërziteshe. U kënaqe që erdhi, po edhe gjëja që bëhem mas krave, të e ditë që të gjithë, e kam shumë deke. Po pse e bën kështu mas krave, se s'është bashkë? Mas krave se një njeri që bën këtë, se unë e kam marrë me kamerën kur kam hyrë, Gjojt vesh 8 vesha 8, bëj kështu të bëj ashtu. Të marrë këtë makinën, të bëj kështu çdo gjë. Po e di, si best friend më, po mu të ma kështë e bëha best friend im këtë, unë do isha kënaq për zotin. Jo, kënaqe që erdhi, po nuk u kënaqe që shkon flet edhe me tjerët që e dinin gjithë edhe unë se dija. Si shpërpës? Kam bërë që e një zonë, apo ku t'jo? Ujko, jemi shumë mirë. Në shumë abim çdo ditë, çdo natë. Stevie u qetësua, kështu që thjesht kishte nevojë për pak vëmendje, si ato çupulinat e vogla, edhe e arriti ta merrte, kështu që gjithë jemi rregull më në fund. Ta mbeq. Yeah. That's me? Yeah. Kua. Më këtë barë. Kua. Jashtë kohës, hapësirës, që nga maja pa ti së ty hynore. Stevie më tha se i vje shumë keq për fjalët që t'ka. Da. Nga të smova Steven se e di se thell ti, a i prap do në pajtu me Gjojn. Jo, mund të bëj surprizë që të thot në dite që i po iki edhe po rrinë që qofi reagimet, se ka kështu, si quhet, fetish. Edhe unë të duash. Për një gjë jam shumë e sigurt që në fjalorin e Stevit nuk ekziston fjala më fal. Po, duke njohur shumë mirë nga veprimet e atij, kuptova që më kërkoi falje dhe unë i thash të kam falur duke i thënë të dua shumë. Gjojn e njoh shumë mirë dhe kjo ishte mënyra e saj për të kërkuar falje dhe ajo e din që unë e dua shumë në mënyrën time të çuditshme, por e dua. Jo të kem ba mua, po okej? Thu emrin e personazhit edhe fillo. Do. Okej. Se këmë kujton, Stevie. Më kujton atë personin e shfartuar me atë tjetër. E me atë tjetër. I'm the best. Kujdes prapa. Po motori. Si po kërën motor? Nuk e di se që karrierë do ndjeki Lindi gjatë jetës, po di sugjeroja që mos alente kur aktrimi, se është i papam, imiton të gjithë me radhë, në meku. Hajde me kish. Okej. Kendo një gjëti? Jo. Po mbythët. Do shumë punë. Ratë parë të bëj bythat. Ratë të dytë, të bëj piercing. Ratë të tretë, tjetë ka që mirë sa unë. Ratë 4, tjetë ka që ëmbël sa unë. Ratë 5, të ketë shpirtin ka që mirë sa unë. Ratë 6, unë pëlqej me qkuj. Joana. Ja. Ta imitojnë Gjojn me një fjalë. Ta bëj Stevin? A ta bëj Stevin?
Ua! Am shkam kam marrë me Instagram. Kush është? Unë. Oh! I po në hec me të plak. I po në hec. Okej, nga ana kështu je mirë, tani të duhet edhe pamja. Lindi, është shumë e vështirë të jesh unë, nuk do jesh dot kurrë, për fatin të keq. Ku është dallimi mes Hitlerit dhe Emilianus? Emilianu I ka mustaqe çik më gjatë. Një ndonjë pyetje? Kjo po, unë kisha, domethënë doja të pyesja kur do vi, po prit. Pas një dite të gjatë dhe të lodhshme, shkuam që të bëjmë atë që ne dim të bëjmë më mirë. Get money! Ishte ora 5:06 e mëngjesit edhe unë Stivi Vali ishim të vetëm zgjuar dhe kishim një problem me një të paftuar në shtëpi që ishte Pilivesa dhe tonë ta nxjerrim jashtë me patjerë, nuk mund të rinte me ne. Palion, po si u gjuni një me një sfungjer kështu, me një gjigant, me një sfungjer gjigant. Alioni donte prap ta vriste Pilivesën me duke I rënë me gjëra, po është I pashpishtë. Aromës, Pili. Hajde boja pra.